me drejtorin e ginekologjisë, pediatrisë, fëmijëve dhe neonatologjisë po ashtu. Po mbi të gjitha me punëtorët e zëllshëm, cilët janë duke bërë një punë sipas dinamikës dhe kriteret e parapara, më të them të domosdoshme për funksionalizimin e kësaj qendre, një qendre e cila e siguron një të ardhme, e në të ardhmen duhet të investojmë të gjithë së bashku. Po përballemi me një situatë jo të lehtë pandemike. Pandemia fatkeqësisht dhe virusi po merr edhe jetë, por insistimi jonë dhe prioriteti jonë është që aty ku fillon jeta, ta rikthejmë fokusin edhe të jemi shumë të vëmendshëm që të krijojmë kushte stabile mbi të gjitha përkrahje për profesionistët shëndetësor, t'ju lehtësojmë punën dhe ta mundësojmë një jetë më të mirë. Kjo qendër të cilën ne e vizituam, pothuajse është në përfundim e sipër, do të na lehtësojë punën edhe neve si menaxhment, por mbi të gjitha profesionistëve shëndetësor, fëmijëve të Republikës së Kosovës, nanave dhe prindëve të cilët do ta kenë më të lehtë trajtimin dhe marrjen e shërbimeve. Bashkarisht sot vizituam punimet në një objekt, siç e shihni, në objektin Karshineve, që është Spitali i Fëmijëve, Donacioni i Emirateve të Bashkuara. Biseduam me menaxherët e këtij projekti, vizituam hapësirat brenda këtij objekti, të cilat ishin në përfundim e sipër, në punë. Ishte mbrëmjedhëse puna që zhvilloi aty, dhe kjo është një aset shumë i madh dhe shumë i mirë për qendrën klinike universitare dhe një dobi shumë e madhe për gjithë fëmijët tanë. I gëzohemi këtij donacioni dhe jemi të lumtur që kjo realizohet te ne tani në Kosovë. Ju e potencuat që nuk është në listën esenciale të Barna. Ministria dhe Ministri i Shëndetësisë me hapa të shpejtë e ka hartu dhe e ka miratu dhe rrëfysin klinik. Janë lehtësuar edhe procedurat e importit. Ministria ka në procedurë të prokurimit në dy variante, një të mbrëmshëm dhe një me përmes prokurimit të Bashkisë Evropiane. Shumë shpejt do të jenë edhe disa shuma të konsiderueshme në bazë të planifikimeve, fatkeqësisht të cilat ishin pak më të lehta sepse periudhën e shtatorit dhe të tetëtorit e kishim me numër të ulët të infeksionit dhe shumë më pak raste spitalore. Po sido që tjetë shumë shpejt, edhe kjo do t'ju vijë ndihmë sa do pak qytetarëve të cilët janë duke trajtu dhe ju preferohet terapia nga mjekët, është përgjegjësi e tyre në mënyrën se si trajtojnë. Unë besoj në punën e tyre, e kam theksu për këtë arsye dhe kam shty udhërrëfysin klinik. Sigurisht ata janë duke pa dhe rezultate, ka kosto, ashtu si që potencuat, dhe ne sa do pak me atë buxhet që e kemi një pjesë ose kontingent të konsiderueshëm shumë shpejt do të vijë. Janë procedura, absolutisht, dhe unë jam njohtar i përcjellës dhe i ndjekjes të gjitha procedurave ligjore. Jemi në një fazë emergjente, planifikimi është duke ecur sipas komisionit i cili e ka bërë dhe po realizon planin e punës. Nëse nuk gaboj, dje ose pardje, e ka ndërzuar pjesën kryesore, atë që ju po e potencioni, janë në konsultim edhe ekspertët të cilët duhet të trajtojnë edhe rastet Covid, por edhe pjesa tjetër, sepse interesimi ynë është që ai objekt të rikthehet pasi të përfundojë pandemia si qendër emergjente. Janë konsultuar edhe drejtorati, por edhe profesionistët që vijnë edhe nga klinika emergjente, infektolog, pulmolog, pjesa e kardios, gjithë të tjerë që duhet të punojnë. Me një fjalë, besoj që shumë shpejt do të jetë edhe në procedurë të ndërruese, mos tëm të për shpejt është çështje ditë, vetëm është aspekti ligjor, cilën e respektoj edhe fare nuk përzina aty. Çdo mundësi buxhetore që e ka Ministria e Shëndetësisë dhe që i ofruat edhe nga Qeveria Republikës e Kosovës, e cila ka të reguar interesim dveçan, sidomos nga marja mandatit tim, edhe pjesa e koordinimit me të mirë me donatorët, qëfar do mundësi e të letësimit, ne jemi duke e përdorë dhe e përdorim. Edhe për aspektin e trajtimit të pacientëve me Covid, qoftë ata të cilët janë rastet e hospitalizuara, edhe qoftë ata që kërkojnë dhe marrin trajtim shëndetësor në shtëpi përmes qendrave të kryesore të mjekësive familjare. Koordinimi jonë me kryetarët e komunave, me drejtoritë e shëndetësisë komunale është permanent, është i vazhdueshëm me shtabet emergjente përmes Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, policisë, zjarfikësve, inspektoratit sanitar, dhe më thonë gjithçka është në koordinim që sa më
shumë të bëjmë dhe t'ja vlerësojmë edhe pacientëve për edhe rastet të cilët nuk kanë ndonjë simptom, po ne duhet të kujdesim edhe për ata. Po ju e dini, Qeveria Republikës së Kosovës ka ndarë më shumë se 39 milion euro për komunat për emergjencën COVID. Besoj që edhe ata duhet të na ndihmojnë dhe të planifikojnë. Pjesa tjetër e kursimeve buxhetore e Ministrisë së Shëndetësisë dhe qeverisë ka shkuar në përkrahjen e pagave shtesë për profesionistët shëndetësor. Një pjesë tjetër është në punësimet që ju keni pasur edhe sot, ndëgjuat ishte pjesë edhe debatit, kur informova edhe nga drejtorët se ka edhe raste të personel shëndetësor që janë COVID, qoftë mjek dhe infermier, ne duhet ju ndalim ndihmë edhe me angazhim shtesë. Sigurisht që do të planifikojmë çdo gjë që është e mundshme brenda kornizave ligjore që të lehtësojmë edhe në aspektin financiar. Siç e dini, nga komiteti janë dalë disa vendime të cilat kanë parapa edhe gjendjen e eskaluar me çrast në kupton delegimi i gjithë stafit shëndetësor në ato klinika COVID me prioritet lartë. Dhe në anën tjetër i kemi ndalu programet elektive në nivel të emergjencave, urgjencave dhe karcinomave. Dhe me këto kena siguru staf të mjaftushëm që të dalin balë kësaj sfide. Kështu që tani për tani nuk kemi problem, ngarkesë kemi, por nuk kemi mungesë të stafit të mesëm inferior. Leoni edhe të shtojmë se ju e dini që kanë fillu edhe procesin e nënshkrimave të kontratave për specializantët. Ne u informuam që edhe në klinikën edhe të ginekologjisë, pediatrisë, neonatologjisë kanë filluar punën specializante të ri, sa do pak do tjetë një letësim, një ndim, edhe në përgaditën në pjesën profesionale. Dje është shpallur konkursi edhe për punësimin e specializëve të pa punë, dhe me një këtë dinamikë që fare po ecim, sa do pak, jo vetëm që po e letësojmë punën aktuale të profesionistëve shëndetësorë, por po ju mësojmë të gjithëve që të kyçen në sistemin shëndetësor të Republikës së Kosovës dhe mos të jenë më barrë e familjes apo edhe ikës nga Kosova. E di që ka kësi interesime, ka edhe kësi debate, unë i kisha lutur që të na kurseni nga temat e cilat mendoj që kërkojnë një trajtim edhe trajtim ndryshe. Unë kam ftuar të gjithë përfaqësuesit e spitaleve private, ju e dini një komunikim që e kom pasur edhe përmes opinionit. Ju kanë përgjigjur kërkesës, kanë sjellur listë çfarë shërbimes mund të afrojnë në çdo rast që ne kemi mungesë të dhënjes së shërbimeve ose të kapaciteteve dhe besoj që është një komunikim i mirë i Ministrit të Shëndetësisë edhe si përgjegjës edhe për institucionet publike edhe private. Pjesën tjetër me angazhimin edhe të personelit i cili ka nevojë qendra klinike universitare të Kosovës, jemi edhe në komunikim që disa nga ata, sidomos anesteziologët që të vinë të majnë kujdestari edhe pse punojnë në sektorin privat. Ky spital do të jetë shembull edhe për rajon, ashtu siç edhe e patë edhe ju, edhe jo vetëm për Kosovën që do të mundsoj dhe lehtësoj, po e shihni edhe ndërlidhjen çfarë është duke bë këtu, është mirë planifikuar. Unë po e theksoj edhe nga këtu që e keni pa edhe të kaluën sepse temat po harrohen. Një ndër prioritetet e mia është edhe krijimi i institutit për nanën dhe fëmin, që nënkupton se shumë shpejt do të nënshtrohet renovimi edhe kjo pjesë, edhe pjesa e ginekologjisë që ta kenë pamjen e njëjtë, por edhe të ofrojnë shërbimet e kompletuara.